harruar dhe të diskriminuar, shqiptarët e Maqedonisë së Veriut po shkojnë drejt asimilimit. Manastiri, qyteti ku vullos alfabeti ynë, nuk flet më shqip. Shtëpia e alfabetit ka më shumë se një vit pa energji elektrike dhe si pasojë qëndron e kyçur. Shqipja duhet përdorej si gjuhë zyrtare në një pjesë të konsiderueshme të Maqedonisë së Veriut, por ky detyrim shkelet edhe nga ministrat shqiptar. Për gjatë 3 dekadave të fundit, qeveritë shqiptare kanë qenë inekzistente për të mbështetur bashkëdhetarët e trevave. Si janë braktisur nga partitë politike shqiptarët e Maqedonisë së Veriut? Përse institucionet e kulturës dhe historisë që ndërtojnë identitetin udhiqen vetëm nga Maqedonas? Dikur qendër e shqiptarisë, sot qyteti Manastirit nuk flet më shqip. Gjatë udhëtimit drejt qytetit të shenjtë që vulosi alfabetin e gjuhës shqipe, asnjë tabelë rrugore nuk flet shqip. Madje asnjë tabelë rrugore nuk tregon se jemi aq afër Shqipërisë, ndryshe nga sinjalistika e shpeshtë që tregon Greqinë dhe Athinën. Shqiptarët janë zhdukur dhe brenda qytetit të Manastirit. Asnjë rrugë nuk mban emër shqiptar. Asnjë bust, asnjë plakat. Aq më pak ndonjë institucion. Dikur qendër vilajeti, që numëronte rreth 30.000 shqipfolës, fatkeqësisht, shqiptarët e qytetit ABC-s janë zvogëluar dhe rrudhur përballë presioneve për asimilim ndër vite. Sot ky komunitet vërtitet tek rreth 3.000 shqiptar. Nëse një shekull më parë ky qytet frymonte dhe shkruante shqip, sot e ke të pamundur të takosh shqipen. I vetmi mbishkrim në shqip është ai i vendosur në shtëpinë e konsullatës shqiptare dhe tek Muzeu i Alfabetit Shqip. Në këtë shtëpi në vitin 1908, Peim Zavalani, kryetari i shoqatës Bashkimit të Manastirit, thirri kuvendin për miratimin e alfabetit të gjuhës shqipe. Aso kohë ndërviset e shqiptarisë përdoreshin 6 variante të alfabetit, pa llogaritur 9 variantet. 150 delegat nga e gjithë Shqipëria, që ishin veprimtar dhe patriotë të shquar të rilindjes kombëtare, u mblodhën në manastir nga data 14 deri në 22 nëntor dhe zgjodhën alfabetin me shkronja latine që përdorim edhe sot. Kjo shtëpi, që nga viti 2009 është kthyer në muze, por gjendja e tij është shumë larg simbolikës që ai ka për shqiptarinë. Prej më shumë se një shekulli, që kur është koput nga trungu shqiptar, më 1913-ën, shqiptarët e Manastirit u vunën thundrën e dhunës, shpërnguljeve masive dhe asimilimit. Gjurmët për të shtypur gjithçka shqiptare janë të qarta edhe në këtë objekt. Duke nisur që nga pllakata në hyrje të muzeut, që më së pari flet maqedonisht dhe më pas vjen edhe shpjegimi në shqip. E njëjta strategji është përdorur edhe për emërtimin e portreteve të dietarëve shqiptar. Në mënyrë krejt absurde, emri i tyre është shkruar fillimisht me shkronja cirilike të alfabetit maqedonas. Pas tyre, vijnë emrat në shkronja latine të alfabetit shqip, për të cilat ata u mblodhën në këtë shtëpi. Kemi kritika se janë shkruar në gjuhën maqedone dhe pastaj në gjuhën shqipe. Në kohën kur u themelua institucioni si vetë institucion, zbatimi i ligjit për gjuhën, nuk ishte atëherë dhe tash për momentin ne jemi në procedurë për të ndryshuar këtë. Mirë po se nuk është problemi për vetëm ndryshimi i emrave. Prej më shumë se një viti, Muzeu i Alfabetit Shqip qëndron i mbyllur, pasi nuk ka drita. Drejtori i muzeut shpjegon se llogaria e këtij institucioni është bllokuar nga përmbarimi, si problematik që lidhet nga një program i IPAS. Më konkretisht, një subjekt që ka bërë punimet për restaurimin e muzeut nuk është paguar, megjithse fondet janë në dispozicion. Gati një vjet ne nuk kemi patur mundësi që t'i kryejmë në fakt punët institucionit. Për momentin, fal qeverisë të Republikës së Maqedonisë së Veriut,
ku na ka ndarë një fond për 10.200.000 denarësh për të dalë nga kjo situatë dhe shpresoj se për shpejt kohë institucioni do mund të punojë me një fuqi të plotë. Ky muze ende nuk ka të zgjidhur as çështjen e pronësisë. Siç edhe shikoni në katin përdhe, janë ende të dukshme reklamat e bizneseve. Kjo pasi kati përdhe dhe një pjesë e oborit është në pronësi private. Ndonse shtëpia ka qenë në pronësi të adhetarit Feim Zavalani, në kadastrën e manastirit, emëriti nuk rezulton asgjë kundi. Regjistrimi i parë i kësaj prone në kadastër është bërë në vitin 1932. Çuditërisht, shtëpia me sipërfaqe 266 metër katror dhe 500 metra katror obor rezulton në pronësi të Jovanović Krikova Hirisula nga manastiri. Më 1964, me vendim trashëgimie në kadastrën e manastirit, shkruhet se Krikova mban gjysmën e kësaj pasurie, ndërsa gjysmën ja kalon dy djemve, Kirkova Jovanov Miroslav dhe Kirkova Jovanov Darko. Në 1972 bëhet një ndarje e re dhe Darko pjesën e tij ja dhuron vëllait Miroslav. Më 1981, përsëri me vendim nga komuna dhe nga gjyqi themelor, shkruhet se Kirkova Jovan Miroslav, i cili rezulton pronar i kësaj prone, jeton në Beograd. Pra një serb, bëhet pronar i shtëpisë alfabetit të gjuhës shqipe. Më 1982, me kontratë për shitblerje nga gjyqi themelor manastir, shënohen se Kirković Jovanov Miroslav është pronar me 1/4 dhe komuna e manastirit pronare me 3/4 e oborit. Më 1986, nëpërmjet gjyqit themelor të Beogradit, shënohet pronar Zizić Jovan. Në vitin 2003, me vendim për transformim të tokës si pronar, rezulton Zizić Jovan me 1/4 të oborit dhe komuna e manastirit me 3/4. Inside Story ka mundur të siguroj dokumentin nga kadastra e manastirit, që tregon se edhe sot e kësaj dite, pronari i oborit është Zizić Jovan. Më 2009, kur edhe kjo shtëpi u kthye në muze, me matin e re me hapësirë 988 metër katror, katin përdhe e merr Miloshovski Zlatko. Si pasojë e çështjes së pronësisë së pazgjidhur, muzeu i ka duart e lidhura. 1/4 e oborit është në pronë private, ndërsa 3/4 janë në ndërkomunën të manastirit. Kam bërë kërkesë që edhe me kryetarin të komunës, edhe me ish kryetaren, në fakt që të na e hedhin në pronë ta kemi ne si institucion dhe të mund të bëjmë edhe projekte të ndryshme. Në krah të majtë dhe në krah të djathtë kemi dy hapësira, njëra është më e madhe, njëra është më e vogël. Nuk janë në pronë të muzeut, mirë po se janë në shfrytëzim të muzeut. Gati 5 vite, Ministria e Kulturës siguron një fond ku bëjmë pagesën prej 1.500 euro në muaj për dy hapësirat. Problemet e shumta, por edhe përmbajtja e vakët, kanë bërë që muzeu të mos ketë vizitor, përveç se ditën e alfabetit. Fluksi më i madh mund të them që është vetëm për 22 nëntorit për fat të keq. Ne kemi nevojë edhe gjatë gjithë vitit të kemi vizitorë, se një muzej pa vizitorë si muzej i vdekur, me thënë muzeun e mbajnë të gjallë vizitori. Me gjithë premtimet e qeverisë shqiptare për mbështetje, nga shteti am ka munguar mbështetja financiare, por edhe vizitorët. Ish-ministra e Kulturës, Mirela Kumbaro, në 2013 zhvilloi një takim me ministren maqedonase të kulturës, pikërisht te Muzeu i Alfabetit, si një simbolik për nisjen e një bashkëpunimi. Në vitin 2015, u nënshkrua edhe një marrëveshje bashkëpunimi, por mbështetja nga Shqipëria nuk erdhi asnjëherë. Personalitetet shqiptare shfaqen vetëm në një foto propagandistike, sa herë vjen për vjetori i alfabetit. Si për ironi, 22 nëntori, dita e alfabetit shqip, është festë kombëtare në Maqedoninë e Veriut, por jo në Shqipëri. Konkretisht nuk mund të them se kemi ndonjë farë ndihmë nga Shqipëria, që të paktën kemi nevojë, se ky institucion, domethënë kahja e çdo shqiptari, vështrimi i çdo shqiptari duhet të jetë kthyer këtu. Po Shqipëria të paktën duhet të bëjmë pak më tepër për këtë institucion, domethënë pak të ketë një interes më i madh. Drejtori i Muzeut të Alfabetit Shqip mendon që së pakur Shqipëria dhe Kosova duhet ta fusin në plan programet e shkollave një vizitë në këtë muze, duke ndihmuar kështu këtë institucion të rimëkëmbet. Nuk është njëjtë si t'jesh shqiptar në Tiranë, t'jesh shqiptar në Prishtinë, Shkup, ashtu me radhë. Ne si manastirës domethënë kemi mbijetuar sistemit që ka qenë të mëparshëm. Kemi pasoja, mirë po se prapë se prapi jemi aty, mbajmë gjuhën gjallë, mbajmë këtë institucion gjallë
dhe do të vazhdojmë akoma të jemi aty. Manastiri Dikurshëm, që gjallonte Shqip dhe mburrej me adhetare dietar të njohur, u përfshi nga fushata të shumta të dhunës, shpërngurjeve dhe asimilimi nga slavët. Pas 1913-s, por edhe gjatë regjimit komunist, shqiptarët musliman u shpërngulën masivisht drejt Turqisë. Ndërsa më drastike që situata për shqiptarët ortodoks, ata u slavizuan krejtësisht. Madje, kisha ortodokse shqiptare që ishte ndër më të rëndësishmet në këtë rajon, u zhduk totalisht. Të njëjtin fat, patën edhe shqiptarët katolik. Në vitet 1900, shqiptarët përbënin 80% të popullsisë së manastirit, që shtrihet në rafshnaltën e Pelagonisë. Më shumë se një shekull më pas, kur kanë përjetuar dhunë të egër barbare, shqiptarët janë paksuar së tepërmi. Sipas censusit të fundit të vitit 2021, në qytetin e manastirit, vetëm 2% e popullsisë janë shqiptar. Në komunën e manastirit janë një varg fshatrash që frymojnë shqip, duke çuar në 5% praninë e shqiptarëve në këtë rajon. Përplasjet kanë qenë të shumta në këtë qytet, por ajo më dramatikja u shënua në qershor 2001. Qendrës së qytetit, ku një pjesë e madhe e bizneseve zotëroheshin nga shqiptar, ju vu flaka, duke djegur rreth 90 biznese dhe 60 shtëpi. Qëllimi ishte që shqiptarët të detyroheshin të largoheshin, dhe ashtu ndodhi vërtet. Pjesa më e madhe u larguan për arsye sigurie. Ky është pazari tani në manastir. Kamera Inside Story nuk mundi të identifikoj asnjë biznes shqiptar të reklamuar. Një biznes i vetëm me pronar shqiptar që ndodhej aty nuk ishte mbi shkrim fare. Valdeti është vajza me Riza Gega, një nga organizatorët kryesor të demonstratave për gjuhë e flamur më 1968. Gjatë vizitave të zhvilluara në manastir, ajo rrëfen realitetin dramatik, e të cilin përballen shqiptarët e kësaj ane. Kam shku në market edhe kam fillu shqip të flas me atë kolegen, faktikisht. Edhe dikush mbas me jem më ka pritë dhe më ka thënë, mos folni shqip, mos, se është shumë rrezik të folni shqip, të ngjaje diçka shumë e keqe. Edhe unë jam habit si është e mundur. Kjo ka ndodhur para 5-6 vjetëve, nuk është shumë herë. Për shembull shokët e babës tim që i ka pas prej manastiri, ato kretjen të shpërngulën në Turqi. Kam fillu prej viteve 50 e deri vitet 70. Edhe këto tregojshin se që mbijetojnë kanë folë gjithmonë maqedonisht. Edhe pas kaq vitesh dhe përpjekjesh, sipas saj, një pjesë e maqedonësve i shohi si shqetësim shqiptarët. U ulaj, pronari, se ishim ne 2 shqiptare edhe 2 maqedonë. Po ju bre, a jeni shumë zort atje në Tetov si maqedonë, si keni halë. Ky unë pi, ato trurin e tyne i abstrahoj shqiptarën. Edhe unë e qesha pak, tash, o zëdni, po une a bon të të pysti si jetoj shqiptarët këtu si i kajnë halën. Hristo Kiriazis është pasardhës i qiriazëve të famshëm, që bënai shumë për gjuhën shqipe dhe shqiptarinë. Ai mban emrin e gjyshit të tij, Hristo Kiriazi, që udhëheqi për një kohë të gjatë shtypshkronjën Bashkimi i Kombit në manastir. Ai mbahet mend për punën e madhe në botimin e librave, teksteve dhe gazetave në gjuhën shqipe. Megjithse mban dërgene një histori të lavdishme paraardhësish, ai nuk di të flas shqip, përveç se disa fjalëve elementare si përshëndetje dhe faleminderit. Ai dhe të gjithë qiriazët në manastir janë slavizuar krejtësisht, si shumica e shqiptarëve ortodoks në këtë zonë. Siç edhe tregojnë këto foto me mbishkrimet e varreve të qiriazëve, slavizimi i atyre që nuk u larguan ka nisur shumë herët. Hristo pranon se shumë shqiptarë këtu në manastir ende kanë frikë ta pranojnë preardhjen e tyre. Samo jaz, Hristo Kiriazi, i sinot
Оливер Кирјази сме официјални представници, сите од фамилијата се кријат. Цела фамилија што потекнува од фамилија Кирјази неќе да му се спомни името, се кријат, се плашат. Јас сакам да кажам дека се гордеам, дека со син ми се гордееме, дека сме потомци на една фамилија која работеше визионерски за просперитетот на еден народ. Ai thot se janë lënë në arrest dhe nuk gëzojnë asnjë mbështetje, pasi nuk janë bërë palë me asnjë nga partitë politike. Megjithëse në shtëpinë e tyre kanë pasur edhe shtypshrojnë të librave shqip. Fatkeqësisht as i biri Oliveri nuk flet shqip, përpos kurseve të gjuhës shqipe që ka kryer. Оти се вршеше голем притисок. Татко ми беше многу страшлив и цело време ќутеше. Ai thot se shqiptarët ortodoks në manastir kanë patur një jetesë të vështirë, e përpasoj, mjaft prej tyre janë sllavizuar. Во Битола да бидиш албанец е добро, ама православен албанец не е добро. И сакам да кажам дека многу луѓе познавам што се дојдени од Москополе, од Корча, како нас, се кријат тука по друга националност, само неќам да ги кажам. А многу ги има. Sot pasardhësi i Qiriazve rrezikon të burgoset dhe ndihet i kërcënuar. Gjithçka lidhet me angazhimin e tij në vitin 2015 për rithemelimin e kishës ortodokse shqiptare. Por angazhimi patriotik i tij asi në kundërshtit gati e armiqësore të kishës ortodokse maqedonase. Ме осудија за фалсификување на исправи што благе везе нема ни во спорот, ни во докази да се изврши ревизија на предметот, нема да најде доказ невинци. Goditjen e identitetit shqiptar, Risto e gjen edhe tek përgjegjësia e vet bashkëdhetarëve. Sipas tij, një pjesë e shqiptarëve janë treguar pragmatist, duke përfituar nga jorshjet e pushtetit. Претопени се во други нации. И неќам да ги кажам оти ќе јас се го попам. А сите се на видни позиции, оти влегоа во партите. Јас и син ми не сме в партија, без работа е тој, јас сум мизерва. Por ku mësojnë fëmijët e shqiptarëve të manastirit? Kjo është shkolla 9-vjeçare shqipe, Goce Delçev. Në këtë shkollë mësojnë shqipe rreth 300 zënës shqiptar. Por krahas gjuhës shqipe, në klasën e 2, e kanë të detyrueshme të nisin edhe mësimin e gjuhës maqedonase. Problemi është se pasi mbarojnë shkollën 9-vjeçare në shqip, janë të detyruar të ndjekin një gjimnaz maqedonisht, pasi nuk ka gjimnaz në gjuhën shqipe. Çuditërisht, emri i shkollës nuk është i shkruar as gjikundi. Skandali është se në të vetmen shkollë shqipe të manastirit, thuajse të gjitha njoftimet në korridoret apo sallën e mësuesve janë në maqedonisht. Siç dhe e shikoni nga këto filmime të fsheta të Inside Story, edhe në këtë shkollë është e vështirë të gjesh shqip, megjithëse së paku këtu gjithçka duhet të fliste shqip. Pavarësisht kësaj situate të zymt, Emira Selimi, një studente nga Shkupi, e ka ndarë mendjen që në manastir të hap bibliotekën e parë shqipe. Nisma ka gjetur përkraje të madhe. Ky është kati përdhej i Muzeut të Alfabetit, ku do të vendoset edhe biblioteka. Më parë, kjo hapësirë ka qenë servis makinash dhe siç dëshmojnë edhe këto pamje, ambienti është mjaft i amortizuar. Aktualisht, ai shërben si magazin për muzeun. Absolutisht po. Me zgamës të madhe të librave të dhuruar, Ermira thot se ato që do të vendosen në bibliotekën e parë shqipe të manastirit, do të kalojnë në një filtër seleksionimi. Në Shqipëri do kërkohet që të gjitha librat që janë grumbulluar në shtetin shqiptar nga dhuruesit, do kërkohet që të ketë një komision nga Ministria e Kulturës e Republikës së Shqipërisë dhe më pas ato libra të vihen në Maqedoninë e Veriut dhe të vendosen në bibliotek, por sa i përket librave që po grumbullohen në Maqedoninë e Veriut, atëherë do kërkojmë nga historianët apo ndonjë institut tjetër shqiptar që mund t'i kontrollojnë librat apo nga Ministria e Kulturës që të vendosen librat në Muzeun e Alfabetit. Nga Kosova po ashtu njëjtë edhe Ministria e Kulturës së Kosovës duhet t'i kontrollojë librat para se ato të vinë në Maqedoninë e Veriut për të vendosur në Muzeun e Alfabetit. Ajo shpreson që së paku nga fundi prillit, biblioteka të jetë gati. Studentja thot se ka marrë kërcënime, por zotohet se nuk do të ndalë asgjë në këtë nismë.
Nga kjo nisëm, unë e kam thënë që në fillim, për pos vdekjes nuk më ndal asgjë. Edhe nga kjo nisëm nuk dorëzohem, nëse dikush pretendon se duke bërë propaganda dhe duke bërë kërcënime boshe, nëse tenton që në ato mënyrë do mund të më ndaloje, e them publikisht që të heq dorë pasi që nuk mundet. Me gjithë skepticizmin, nëse do të ketë shqiptar që do të mund të vinë në këtë bibliotek, bashkadhetarët e manastirit besojnë se biblioteka mund të rigjallërojë qytetin e harruar të shqiptarëve. Në vitin 1913, trojet shqiptare u coptuan dhe bashkadhetarët në Maqedoni e Mëgjer ishin viktima të politikave represive. Mes përpjekjeve për asimilim dhe zhdukje të identitetit, pas vitit 1945, regjimi komunist i ish Jugosllavis e abrogoi përdorimin e gjuhës shqipe, duke bërë atë një gjuhë të ndaluar. Diskriminimi të iskajshëm i shqiptarëve do të sillte më 1968 demonstratat e flamurit në Kosovë. Një nga kërkesat kryesore ishte që gjuha shqipe të përdorej lirshëm nëpër institucione. Si pasojë e reagimit të ashpër të shqiptarëve, në Kushtetutën e vitit 1974 u njoh sërish gjuha shqipe, si dhe drejta e shqiptarëve të shpalosnin simbolet e tyre kombëtare. Këto të drejta të fituara me demonstrata do të zjasnin shumë pak. Në vitet 81-88, filloi sërish represioni ndaj atyre që donin të arsimoheshin në Shqip. Referuar një studimi të kryer nga studiuesi Arsim Sinani për zyrtarizimin e gjuhës shqipe, sipas marrëveshjes Kornis të Orit, në këtë periudhë bëjnë mësim në gjuhën amtare, pra në gjuhën shqipe, vetëm 6986 nxënës nga 76533 të përfshirë në arsim fillor, pra më pak se 1 në 11 fëmijë shqiptar. Shqiptarët e Maqedonisë përjetuan ditë e errta edhe pas shpërbërjes së ish Jugosllavisë. Me Kushtetutën e re të Republikës së Maqedonisë në vitin 91, të drejtat e shqiptarëve u zhdukën krejtësisht. Bashkombësit atje i humbën dhe ato pak të drejta formale që kishin me Kushtetutën e Jugosllavisë më 1974. Gjuha shqipe u bë gjuhë ndaluar nga institucionet shtetërore. Rrëmbimi të drejtave me Kushtetutën e vitit 91 solli një konflikt të vazhdueshëm mes komunitetit shqiptar që ishte mjaft i madh në numër dhe atij maqedonas. Për shkak se nuk ishte asnjë universitet, u mund të arsimoheshe shqip. Në 1994, një grup intelektualësh themeluan Universitetin e Tetovës, që u shpalli jashtëligjshëm. Pushteti bllokoi të gjitha ndërtesat e Bashkisë së Tetovës që mund të përdoreshin për universitet. Por, çdo shtëpi në qytet u hap për universitetin. Si rezultati i ndërhyrjes policore, në ditën e hapjes disa shqiptar humbën jetën. Universiteti u zyrtarizua pas arritjes së marrëveshjes së Ohrit në vitin 2001. Në vitin 2000, për shkak të diskriminimit në të gjitha fushat, kulmoi përplasja mes shqiptarëve dhe maqedonasve në një konflikt të armatosur. Krismat e para nisën në Tanush, rrethin e Shkupit. Ushtria Shlirimtare Kombëtare nisi një përplasje të armatosur disa mujore me policinë maqedonase. Konflikti arriti kulmin me mitingun e mbajtur në Tetov më 14 mars 2001, kur intelektualët shqiptar publikisht e ftuan popullatën shqiptare të ngrihet në kryengritje në emër të drejtave të tyre. Ky konflikt u mbyll me disa qindra viktima dhe shumë shtëpi e biznese të djegura e të shkatruara. Për të zgjidhur konfliktin, në vitin 2001 nënshkruhet marrëveshja Kornizë e Orit, e cila e njeh Maqedoninë si një vend multietnik dhe lejon përdorimin e gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare. Por vetëm në vitin 2019 nisi zbatimi i ligjit, sipas të cilit gjuha shqipe u bë zyrtare në ato territore ku më shumë se 20% e popullatës janë shqiptar. Sipas këtij ligji, gjuha zyrtare është maqedonishtja dhe alfabeti i saj cirilik. Por duke qenë se shqiptarët përbëjnë rreth 30% të popullsisë së Maqedonisë Veriut, atëherë të gjithë institucionet janë të detyruar që çdo informacion të jetë edhe në shqip. Duke filluar nga tabelat, logot, vulat, emërtesat duhet të flasin edhe në shqip.
Me gjithë angazhimin prej 2 dekadash, zbatimi i 2 gjuhësisë nuk po rezulton një proces as pak i lehtë. Për të lehtësuar të gjithë këtë proces, në 2019 u krijua Agjencia e Zbatimit të Gjuhës Shqipe, e cila ka për detyrë të asistojë të gjitha institucionet në përgatitjen e informacionit edhe në gjuhën shqipe. Ndërkohë, u ngrit dhe Inspektoriati i Zbatimit të Gjuhës, që ka për detyrë të monitorojë nëse po zbatohet 2 gjuhësia. Atje ku shqiptarët janë 20%, do të thonë duhet të zbatohet tërësisht gjuha shqipe, qoftë në tabela, në logo, në dokumentacione dhe sidomos për komunikimin me qytetarët. Do të thonë, nëse qytetari e bën kërkesën në gjuhën shqipe, atëherë duhet institucioni t'ia kthejë në gjuhën e tij anëtare. Ligji i gjuhës ka hyrë në vitin e 5 të tij, por zbatimi real pas vështirësi të mëdha. Paradoksalisht, edhe nga një pjesë e konsiderueshme e kabinetit qeveritar që drejtohet nga shqiptarët. Në Shqipëri, nëse po i referohemi Shqipërisë, njerëzit mendojnë se gjuha shqipe është zyrtare në Maqedoni. Unë kam marrë shumë mesazhe që urime u bë gjuha zyrtare, por kjo është vetëm një pjesë e storjes për ta kuptuar publiku se gjuha shqipe ka pengesa. Por mendoj se është problem politik. Shqiptarët janë rritë numerikisht në qeveri, në institucione, por janë të kurrë me ide dhe me realizim të drejtave të tyre, ku e drejta themelore është përdorimi i gjuhës i cili u ndalet shqiptarëve që ta përdorin. Këtu jemi në komunën e Tetovës. Në këtë komunë më shumë se 80% e popullsisë është shqiptare, por kryetari i saj rrëfen se edhe këtu shqiptarët janë të diskriminuar. Shqiptarët janë komuniteti më i madh i diskriminuar në vendet e Ballkanit, sepse edhe më tutje këtu gjuha shqipe është zyrtare pjesërisht, por në praktik, në realitet, shumë pak institucione e përdorin gjuhën shqipe. Për çfarë ka fjalën kryetari i komunës kur flitet thuajse vetëm shqip? Ligji detyron që çdo komunikim zyrtar të kryhet 2 gjuhësh dhe në çdo institucion duhet ketë edhe një shqiptar në zyrat e pritjes së publikut që ju përgjigjet atyre. Kjo do të thotë se nëse një shqiptar shkon pranë një institucioni dhe dëshiron që të flasë shqip apo dokumentet i plotësojnë në shqip, atëherë institucioni është i detyruar t'i ofrojë këtë mundësi. Por realiteti është krejt ndryshe. Thuajse asnjë institucion, edhe në Tetovën shqipfolse, nuk i ka dokumentet në shqip. Le t'i shohim me radhë. Ky është një dokument nga kadastra, i cili siç dallohet qartë, është i gjithë në maqedonisht. Edhe nëse një qytetar shqiptar dëshiron t'i plotësojë formularët në shqip, është e pamundur sepse nuk ka në shqip. Ky është një ekzaminim mjekësor i bërë në një spital privat. Siç shihet, edhe këtu shkruhet vetëm maqedonisht. Ndërsa kjo është libreza e shëndetësisë, edhe ky dokument shëndetësor që ndjek kudo pacientin lëshohet vetëm në gjuhën maqedonase. Nëse do të bësh një abonim për TV apo telefon, edhe këtu kontrata dhe informacioni është vetëm në maqedonisht. Këto 2 dokumente janë kartela shëndetësore të spitalit publik, ku sërish nuk njihet gjuha shqipe, por vetëm ajo maqedonase. Ndërsa këto dokumente janë lëshuar nga noteri. Edhe këtu nuk njihet gjuha shqipe si gjuhë e dokumentave zyrtare, por vetëm ajo maqedonase dhe alfabeti i saj cirilik. Vetë fakti që unë rase shkoj ta notarizoj një dokument. Noteri edhe pse shqiptarët thotë lutem thotë mos e bën shqip se nuk e pranon gjykata. Në rast se bëj një ankesë në gjykatën e apelit. Unë patjetër duhet ta shkruaj maqedonisht ankesën se nuk e pranon gjykata. Aktualisht neve jemi duke i përkthyer formularet e kadastrës dhe të drejtorisë së doganave. Domethënë dhe ka me mia formular, të cilët zyra apo sektori i përkthimit dhe i lekturës është duke i përkthyer. Ne kemi marrëveshje bashkëpunimi, qoftë me Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, qoftë me Akademinë e Studimeve Albaniologike në Shqipëri dhe me Institutin Albaniologik në Prishtinë, që nganjëherë kur hasim në terme, të cilët nuk mund t'i përkthyesit tanë mund të gjenden, atëherë domethënë konsultohemi me Tiranën dhe me Prishtinë. Nëse diku mund të hasim ndonjë përjashtim, qeveria e Maqedonisë së Veriut nuk bën lëshime kur vjen fjala për institucione të rëndësishme që kanë të bëjnë me kulturën apo historinë. Ky është Pallati i Kulturës në Tetovën me 80% shqiptar, por paradoksalisht mban emrin Ilio Anteski, një partizan, hero kombëtar i Maqedonisë së Veriut. Muzeu ndodhet në rrugën Marshall Tito, në qendër të Tetovës.
Nëse do ta kërkosh një pllakat me emrin, nuk e gjen dot, përveç se në Google Maps, pasi është hequr për shkak të pakënaqësisë mes shqiptarëve. Ndërsa ky është muzeu i Tetovës, i cili deri një vit më parë e kishte emrin vetëm në maqedonisht. Roja flet vetëm maqedonisht, dhe në momentin që e vizitoi Inside Story, godina ishte ende në rikonstruksion. Deri para një viti, pra mbishkrimi i atij muzeu ishte vetëm në gjuhën maqedonase dhe duhej intervenimi, pra them edhe fizik, i vetë zëvendësministrit që në atë kohë vinte nga radha televizes Besa që të ndryshoj dhe të futet edhe gjuha shqipe, pra në një institucion shtetëror në komunën e Tetovës, ku edhe për njerë po them që shumicë dominante janë shqiptarët. Më diskriminuese është ajo që fshihet pas mureve të këtij muzeu. Zyrtarët e komunës akuzojnë se ajo që ekspozohet brenda këtij muzeu është përzgjedhur me kujdes, duke zhdukur historinë që ka lidhje me trashëgiminë shqiptare. Në atë muze, aty ruhen vetëm artefaktet dhe ruhet vetëm e vërteta maqedonase, ku në një pjesë të konsiderueshme është në dëm të shqiptarëve. Ne kemi pasur në vazhdimsi kërkime arkeologjike në zona etnike shqiptare dhe vetëm atëherë kur është gjetur ndonjë element që kanë mundur të ndërlidhen me identitetin maqedonas, ajo është prezantuar para publikut. E vërteta është shumë ndryshe, pra këto troje janë vazhdimsi, kontinuitet i trojeve shqiptare në Ballkan. Edhe shkollat e Tetovës mbajnë emra Maqedonas. Pavarësisht kërkesës së mëritur në Këshill për t'i ndryshuar në emra shqip, komuna e Tetovës nuk ka mundur. Kjo pasi në Maqedoninë e Veriut aplikohet ai që njihet si ligji i Banteterit, një ligj nacional që pakicat etnike e kërkojnë të aplikohet nëse mendojnë se po diskriminohen. Këshilltar Maqedonas në komunën e Tetovës kanë shtypur pikërisht butonin e ligjit të Banteterit, duke bojkotuar kështu procesin e ndërimit të emrave të shkollave në Tetovë. Ndryshe nga këshilltarët Maqedonas të komunës së Tetovës, përfaqësuesit shqiptar në parlamentin dhe qeverinë e Maqedonisë së Veriut nuk e kanë kërkuar asnjëherë ligjin e Banteterit, megjithse kanë këtë mundësi. Teksa gjuha shqipe nuk është as pak në një pozitë mirë, pavarësisht asaj që i njeh ligji, politikanët shqiptar mbajnë gjysmën e karigeve në qeverinë e Maqedonisë së Veriut. Më konkretisht, nga 20 ministra që ka kabineti i qeverisë së Maqedonisë së Veriut, 10 prej tyre janë shqiptar. Po ashtu, zëvendës kryeministri është shqiptar, edhe kryetari i parlamentit të Maqedonisë së Veriut është shqiptar. Atëherë, si ka mundësi që gjuha shqipe të ketë probleme me zbatimin e saj? Vetë shqiptarët drejtojnë gishtin nga shqiptarët e politikës, që sipas tyre kanë bërë kompromise për përfitime personale. Ne sot, në kohën kur gjysma e qeverisë së Maqedonisë së Veriut udhëhiqet nga shqiptar, të pakta janë ata ministri të cilat komunikimin me qytetarët dhe me pushtetin lokal, ashtu si janë të obliguara në bazë të ligjit, të bëjnë edhe në gjuhën shqipe. Le t'i hedhim një sy faqeve zyrtare të qeverisë së Maqedonisë së Veriut. Siç e shihni, informacioni kryesor është edhe në gjuhën shqipe. Por nëse doni të mësoni se cili është programi i punës së qeverisë së Maqedonisë së Veriut për vitin 2022-2024, atëherë ai është i disponueshëm vetëm në maqedonisht. Nëse shkojmë tek seksioni Qeverisë i hapur dhe klikojmë mbi ligjet dhe rregulloret, ato janë të gjitha në maqedonisht. Provojmë të klikojmë mbi listën e personave që janë të punësuar në zyrën e kreut të qeverisë maqedonase. Edhe këtu, çdo gjë është maqedonisht. Në maqedonisht është çdo formular, aplikim apo kërkesë për informacion, edhe pse seksioni ka emrin qasje lirë në informatat me karakter publik. Një ndodhe edhe në faqen e Ministrisë së Mbrojtjes, ku vetëm informacioni kryesor është edhe në gjuhën shqipe. Nëse doni të merrni informacion më të detajuar, ai nuk është i mundur për shqiptarët, pasi ofrohet vetëm në maqedonisht. Nëse jeni kurioz për strategjinë e mbrojtjes së Republikës së Maqedonisë së Veriut, edhe këtë e gjeni vetëm në maqedonisht. Le të shkojmë tek faqja zyrtare e Ministrisë së Brendshme. Nëse doni të lexoni për rendin dhe sigurinë publike, analiza, statistika apo ligje, nuk ka asgjë në shqip. Tani le të shohim web faqet e ministrive që drejtohen nga shqiptarët. Ministria e Punëve të Jashtme udhëhiqet nga shqiptari Bujar Osmani. Nëse klikoni mbi seksionin dokumente, asgjë nuk është në gjuhën shqip, megjithse rifreskimi i fundit i faqes është bërë së fundmi.
Nëse klikoni tek seksioni çështja e emrit dhe doni të dini udhëzimin për mediat për marrëveshjen përfundimtare, sërish është e disponueshme vetëm në maqedonisht. Ministria e Arsimit është drejtuar prej vitesh nga shqiptarët dhe aktualisht ministër është Jeton Shaqiri. Nëse do të kontaktosh në një person nga kjo ministri, apo je kurioz për listën e çmimeve të librave, duhet të dish maqedonisht, pasi edhe këtu nuk ka asgjë shqip. Ligjet, aktet nënligjore, vendimet, edhe ato janë vetëm në maqedonisht. Nëse ke nevojë për këshilla mjekësore, informacione shablone që institucionet i reklamojnë në faqet e tyre, edhe këto janë të gjitha maqedonisht, megjithse ministri është shqiptar. Nga 10 rubrika që janë për COVID-19, vetëm një është në shqip. Po ashtu, vetëm në maqedonisht janë edhe broshurat, këshillat apo videot sensibilizuese për pandeminë që goditi mbar botën në 2020. Të gjitha këto institucione duhet në fakt të ishin ndëshkuar me gjob për mos respektim të dispozitave të ligjit për përdorimin e gjuhëve. Këto gjoba variojnë nga 4.000 deri në 5.000 euro për personat juridik dhe 30% e kësaj shume për drejtuesin e institucionit. Por deri më tani, Inspektoriati i Gjuhës nuk ka vendosur asnjë gjob. Duhet filluar më së paku nga institucionet që drejtohen nga shqiptarët. Që institucionet qeveritare kanë ende një refuzim për të përdorur gjuhën shqipe, këtë e tregon dhe një raport i Agjencisë për zbatimin e gjuhës. Nga 428 institucione që përfshihen në pyetësor për ecurinë e zbatimit të ligjit të gjuhës, vetëm 119 prej tyre, ose vetëm 27.8% kthyen përgjigje. Nga këto 79 institucione, ose 66%, u përgjigjën në maqedonisht dhe vetëm 30% u përgjigjën në shqip dhe maqedonisht. Kam ndjesinë që ku individ të caktuar të cilët janë në pozita të rëndësishme, në pozita kyçe në institucionet qeveritare, ata pra janë aty vetëm për të shërbyer vetvetes, familjes së tyre, të afërmëve të tyre, disa njerëzve në strukturën në partinë politike që i ka deleguar, por në asnjë moment pra nuk e kanë hallin e shqiptarëve dhe kjo si duket ju konvenon maqedonasve. Ligji i gjuhës parashit 2 faza. Faza e parë ishte 6 muajore dhe parashikonte që institucionet të ndrojnë logot, vulat dhe UE-faqe të bëhen në 2 gjuhë. Kurse një vit kishte afat çdo institucion, qendror apo lokal, ku shqiptarët janë 20% që të inkorporojnë të gjithë rregulativën brenda institucionit me ligjin e zbatimit të gjuhëve. Ky proces Zoslas, e para duhet të ketë vullnet politik të madh, i cili nganjëherë mungon. E dyta, normalisht që qeveria duhet të jetë më aktive, që të zbatohet tërësisht duhet një bashkëpunim dhe kontributi të institucioneve, qeverisë, agjencisë dhe inspektoratit. Me gjithë përpjekjet, kreu i komunës së Tetovës mendon se në fakt gjuha shqipe nuk është gjuhë zyrtare, por është vetëm një gjuhë e përkthimit. Për këtë, ai merr si shembull raste se si regjistrohen emrat e institucioneve në regjistrin zyrtar. Nëse regjistrojmë një institucion në regjistrin qendror, ai institucion emrin zyrtar e ka emrin e verzionit që është në gjuhën maqedonase dhe nuk e ka emrin e verzionit të gjuhës shqipe dhe në alfabetin latin. Mbijetesa e shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut është e njohur nga përpjekjet e vazhdueshme për slavizimin e tyre dhe zhbërje të identitetit shqiptar. Kjo ka ndodhur kudo ka patur popullsi shqiptare. Ky është qyteti Strugës, vetëm 17 km larg Qaftanës. Përballë ka Pogradecin. I banuar ershëm nga shumica shqiptare, tashmë numrat e tyre kanë ardhur duke u rrudhur, por sërish janë shumicë me 60% të popullsisë. Censusi i fundit i vitit 2022 nuk është publikuar ende për çdo qytet, ndaj merret me skepticizëm mes shqiptarëve. I ndarë në mes nga Drini Zi, lagja në të majt, banohet kryesisht nga maqedonasit, ndërsa ajo në të djathtë nga shqiptarët. Me gjithë emigrimin dhe politikat shpërngulse, shqiptarët ja kanë dalë që të deportojnë në lagjen maqedonase, duke ju bler dyqanet dhe shtëpitë e banimit. Ky është bulevardi kryesor i Strugës, Marshall Tito. Në rrugën e dyqaneve që dikur ishte e gjitha e maqedonasve, vetëm 5 apo 6 kanë ngelur prej tyre, pasi të tjerat janë blerë nga shqiptarët.
Por edhe këtu, shkollat, rrugët, pallati i kulturës, monumentet, përkujtimoret apo ky park janë të gjitha në maqedonisht. Buzdrinit janë të renditur do ish gjoja partizan, të cilët kanë marrë pjesë në vrasjen, në masakra kundër shqiptarëve në këto troje këtu, kundër nacionalistëve shqiptarë. Impotencën e politikës shqiptare tregon fakti se rruga kryesore e qytetit quhet Marshal Tito, kurse nga ura e poshtë quhet Armata Popullore e Jugosllavisë. Rrugën me emërtime të këtilla nuk ka askund në Maqedoni, edhe në ish Republika tjera Jugoslave, po vetëm në zonat shqiptare në Maqedoni. E megjithatë, gjurmët e shqiptarëve dhe shqiptarisë janë kudo. Kjo është kisha katolike e Strugës, që dikur fliste shqip. Por një shekull presion dhe shtypje i kanë asimiluar katolikët dhe ortodoksët shqiptar. 100 vjet pushtet slav e ka bërë të vetën. Për shembull, kjo pjesa perëndimore e qytetit kanë jetu familjet ortodokse shqiptare dhe nuk ka pasur asnjë maqedonas përpara u kanë thënë bullgar atyre. Familjet më të mëdha në Strugë për shembull të qytetit, të vjetra ortodokse, janë familja Jorgoni. Këtu i quajnë ato Jorgoni janë Mati janë Duma, janë Prentoski, Prenka. Katolika janë Gjinoski edhe Gjonoski edhe Trimoski. Këto janë katolikë. Gjini edhe Gjoni nuk kanë ortodokset emra të këtill, por kanë katolikët. Shpëtim Pollozhani, kreu i shoqatës të përndjekurve politik, është dënuar me 13 vite burg, sepse shpalosi një hartë të trojeve shqiptare. Kisha një hartë nga Tivari, Sanxhaku, Presheva, Shkupi, Manastiri, Janina, Konica, deri në hartë. Troja arbërore i quajmë ne. E mbrojt edhe në gjyq. Për shumë shqiptar në Maqedoninë e Veriut ka pasur pasoja ruajtje e identitetit kombëtar. Të shumta janë rastet ku shqiptarët janë izoluar në burgje për flamur dhe simbolet kombëtare. Ish kryetari i komunës Gostivarit, Rufi Osmani, u burgos për arsye se në vitin 1997 ai e shpalosi flamurin kombëtar në ndërtesën e bashkisë në Gostivar. Ligji kish kalu në parlament, mirë po ende nuk ish regjistru në fletën zyrtare. Emira Selini, vetëm 23 vjeç, ende ka të freskët kur e detyruan të mësoj alfabetin maqedonas. Si fëmijë kam pasur vështirë ta shkruaj shkronjën D, pasi që është një shkronjë për fëmijët mund të jetë vështirë dhe gjithmonë jam rrahur nga mësuesja e maqedone që ka qenë, sepse nuk e kam shkruar mirë shkronjën D. Ishte vetëm në klasën e dytë dhe për nxënësit shqiptar është e detyrueshme që krahas gjuhës samtare të mësojnë edhe maqedonishten. Dhe nuk dua që edhe fëmijët e tjerë që ta përjetojnë atë që e kemi përjetuar unë dhe shokët e klasës kur kemi qenë fëmijë. Domethënë, një fëmijë në klasën e dytë është 8 vjeçar dhe një 8 vjeçar të dhunohet pse s'u shkruan një shkronjë të një gjuhë tjetër, është diçka anormale, por që realisht më vetëm për neve shqiptarëve të Maqedonisë është anormale. Njohësit e çështjes shqipe thonë se arresa me dashje përdorimit të gjuhës shqipe çonui në politikat asimiluese ndaj shqiptarëve. Këto politika vazhdojnë të aplikohen në mënyrë të nëndeshme në Maqedoninë e Veriut. Këto janë programe të cilët janë vazhdimsi e reformës agrare sërbe, e cila ka pas një plan jo vetëm për largimin, po edhe për shfarosjen e shqiptarëve. Te regjistrimi i popullsisë do ta shihni këtë. Do ta shihni në institucione të ndryshme, do të thotë posaçërisht ato të cilët kanë të bëjnë me sigurinë dhe të cilët në mënyrë perfide aq sa vdesin, aq regjistrojnë shqiptar që popullsia mos të lëvizë. Një vit më parë, qeveria shpalli rezultatet e censusit, sipas të cilit shqiptarët përbënin 29.5% të popullsisë së përgjithshme, ndërsa maqedonasit 54.2%. Megjithatë, shqiptarët mendojnë se prezenca e tyre është shumë e madhe se sa raportohet. Ky është një mashtrim masiv që Maqedonia e Veriut e bën përballë shqiptarëve. Numri real i shqiptarëve në Maqedoni është prej 35% deri në 45%. Për ekspertët, çështja e asimilimit duhet kuptuar si një projekt që e kanë patur slavët për të shpopulluar trojet shqiptare. Ky projekt ka vazhduar në mënyrë sistematike. Ata këmbgulin se ndonë se flasin për shoqëri të hapur. Kjo shoqëri është e hapur vetëm për maqedonasit dhe jo për shqiptarët. Pjesë të kësaj loje ata bëjnë edhe partitë politike shqiptare, të cilat i akuzojnë se po ndihmojnë politikën slavizuese të Maqedonisë së Veriut.
Çështja e asimilimit duhet kuptohet si një projekt që slavët e kanë pas për të çpopulluar shqiptarët dhe është punuar në mënyrë sistematike. Kësaj i ndihmojnë edhe partitë politike shqiptare që marrin pjesë në koalicionet qeveritare dhe unë po e them këtë në një qarkore, një letër pa vull të Akademisë Shkencave të Maqedonisë, u kërkohet partive politike maqedone që të ruajnë këtë spektër politik që është në pushtet për shkak se i zhvillon idetë e maqedonizmit. Në këtë moment tani diskriminohemi nga tanët, nga partia politike në pushtet, për arsye se ato e ndajnë kulaçin, edhe thonë shqiptarëve kjo është pjesa juaj këndej ç'të bën, ç'të doni bëni. Për shembull ne nuk mund të punsojmë as fëmijë, as nipër, as mbesa, as të kryejmë biznese. Problemi me përfaqësimin politik të shqiptarëve ka sjellë edhe një përplasje mes forcave shqiptare që janë në qeveri prej së paku 2 dekadash në Maqedoninë e Veriut. Bilal Kasami, kreu i komunës së Tetovës, njëkohësisht edhe kryetari i lëvizjes Besa, thotë se përfaqësimi i lartë në qeveri i shqiptarëve po del se është i dëmshëm për shqiptarët. Ne kemi një situatë kur shqiptarët në pamje janë të përfaqësuar më shumë se sa të janë në përfaqësim demografik këtu, kurse në realitet janë të diskriminuar më shumë se sa po të ishin pakizë. Shqiptarët asimilohen edhe politikisht. Zhgënjimi nga partitë shqiptare dhe ndjenja e mungesës së përfaqësimit po i orienton bashkombësit drejt partive slave. Përzgjedhja e partive që mbrojnë interesat e maqedonasve është një shteg i rrezikshëm ku shqiptarët por është qasim frikshëm drejt asimilimit. Ideja është pra që shqiptarët të jenë të dëshpëruar nga përfaqësimi i partive shqiptare dhe gjithnjë edhe më shumë pra të largohen nga identiteti i tyre etnik. Kasami shpjegon edhe lojën që bëhet me decentralizimin. Sipas tij, Maqedonia e Veriut është sot në shtetet më të centralizuara në Ballkan dhe në Evropë. Si pasojë, sot në Maqedoninë e Veriut ka institucione lokale që nuk kanë financim adekuat dhe përgjegjësitë i kanë të deleguara nga institucionet qendrore. Kjo ka ndodhur në disa raste kur ministrat i kanë marrë komunave ingerencat që i kanë pasur në fusha të caktuara në arsim, në urbanizëm, në ndërtimtari e kështu me radhë. Faktin që shqiptarët janë vetëm numra në qeverinë maqedonase, këtë e tregojnë edhe tekstet shkollore. Sot, kur ministri i arsimit është shqiptar, fëmijët e shqiptarëve mësojnë nga libra që nënshmojnë shqiptarët. Edhe sot kemi diskriminim dhe deformim të realitetit. Konkretisht, në tekstin e historisë për arsimin fillor, shqiptarët e Maqedonisë së Veriut paraqiten si dhunues që ishin vendosur këtu në shekullin e 18 pasi kanë dëbuar maqedonasit nga tokat e tyre. Autorët e tekstit skandaloz thonë se vendosja e shqiptarëve vazhdon ende dhe mund të dëmtojë rënd Maqedoninë e Veriut. Në vazhdën e tentativave asimiluese, bie në sy edhe drejtimi i institucioneve të ndërtimit të identitetit. Këto institucione vijojnë të jenë monopoli maqedonasve. Shqiptarët kanë shumë pak qasje në to. Konkretisht institucionet e arkeologjisë, institucionet e historisë që ndërtojnë identitetin e një populli, kanë qenë ekskluzivisht të dominuar nga maqedonasit. Në Tetov nuk ke asnjë institucion të kulturës që është decentralizuar dhe që është në menaxhim të pushtetit lokal. Pra, gjitha institucionet e kulturës, muze, pallat kulture, qendra të kulturës, pra gjithçka që ka të bëjë me kulturën janë të menaxhuara nga qeveria, nga Ministria e Kulturës dhe brendësia e këtyre institucioneve edhe më tutje tregon pra nivelin e diskriminimit të shqiptarëve, diskriminimit institucional në mes të Tetovës ku shqiptarët janë 90%. Ata që e kanë pësuar më së shumti nga kjo politika asimiluese janë ortodoksët, të cilët janë slavizuar në mënyrë të egër. Kisha ortodokse serbe ka punuar në mënyrë permanente për t'i zhdukur. Në mënyrë të ashpër, në bas 1912-shës, është punu, do të thotë që të janë ataku në të gjitha format shqiptarët Maqedoni të Veriut. Dhe sot, kjo pjesë e kësaj trashëgimie e cila ka të bëjë me ortodoksët dhe katolikët, është do të thotë komplet e shkatruar deri te kisha e Shënbigurit, që është e familjes Skënderbeut, dhe ne sot nuk kemi asnjë shenjë të shqiptarëve aty. Në këtë rrugëtim as pak të lehtë, shqiptarët e Maqedonisë së Veriut ndihen të lënë pas dore nga shteti am.
Megjithse kushtetuta jonë sankcionon se Republika e Shqipërisë mbron të drejtat kombëtare të popullit shqiptar që jeton jashtë kufive të saj, shteti shqiptar nuk është kujtuar për bashkëkombasit e tij që u shkëputur nga trungu am. Tirana do duhej ta hape kutinë e Pandorës për shkak se një shtet modern shqiptar, në këtë shtet modern shqiptar edhe ne kemi dhënë kontributin ton. Ne jemi sakrifiku me vetdije të plot që të ekzistojë shteti shqiptar në mes së dy këtyre gjërave ku jemi ne. Pse ne jemi lënë hares? Po na ka lënë këtë pasdore se Shqipëria ka edhe departament në Ministrinë e Jashtme për zbatimin e nenit 8 të kushtetutës. Shqipëria është e obliguar t'i mbrojë, t'i ndihmoj dhe ne nuk shohim asnjë ndihmë, drejt tregoj. Sa herë që kanë ardhur përfaqësues të Shqipërisë, tu thotë shqiptarët më mirë se në Maqedoni që jetojnë nuk jetojnë askund. Me anë të këtij dokumentari Inside Story, hodhi dritë mbi tentativat asimiluese dhe diskriminimin permanent të shqiptarëve. Ligji i zyrtarizimit dhe përdorimit të shqipes më tepër duket një formalitet se sa implementim real i marrëveshjeve. Shqiptarët në qeveri më tepër janë numra se sa faktor që mbrojnë identitetin kombëtar dhe të drejtat e shqiptarëve. Planet e zeza anti-shqiptare dhe përpjekjet shkombëtarizuese dhe asimiluese janë ende sot një realitet që kërkon reagim bashkëshqiptar.